Tani 48 vjeç, DiCaprio është rreth 2 herë më i vjetër se Ernest i vërtet në ato kohë. Dhe mosha ka bërë fytyrën e ti më të dorëzuar, më elokuente. Ernesti duke sikur është rrahur nga jeta, lufta supozohet se ka ndikuar gjithashtu. Dhe kur e shihni për herë të parë, një e vrenjtur e madhe po ia tërheq fytyrën poshtë, duke i dhënë një pamje të thartë që ngjallet vetëm kur ai dhe romanca e tij me Mollin merr flyturi. Cili berber në ekipin e Scorsese vendosi që për transformimin e tij prej një bukuroshi klasik hollywoodian të themi, në këtë debil, mjafton vetëm një prerje flokësh idiotike dhe një të varur tureçke, meriton Oscar për grim. Sincerisht, një transformim që në filmat të tjerë kërkon grim, maskim dhe efekte CGI. Këta e kanë arritur vetëm me dy marifete të thjeshta, analoge. Një pjesë e konsiderueshme e kohës së shfaqjes prej 206 minutash të filmit zën pamjet e reagimit të Ernestit duke luftuar për të kuptuar atë që i kërkohet. Është një performancë e bukur që ngec në mënyrë të paqartë në skajet e tragjikomedisë. Performanca e De Niro-s është aq e arritur saqë në fund të filmit do ta urreni atë me gjithë shpirt. Kaq i suksesshëm është De Niro në këtë rol. Lily Gladstone si Molly është madhështore. Molly është një pikë qetësie në një kornizë filmike që gëlon e shpesh edhe shpërthen nga zhurma. Qetësia e saj e tërheq syrin ton, forca e saj e qet e mban atë të ngulitur. Molly është zemra e një filmi që është i populluar nga të pashpirt, ose të paktën nga ata që nuk e kanë idenë se ç'bëjnë dhe se ç'bëhet. Këtu flasim kryesisht për Leonardo DiCaprio. Dhe peshën e saj në film e kuptojmë ne kur ajo zhduket në film diku gjatë aktit të tretë të filmit. Prezenca e saj i mungon filmit. Mu në këtë pjesë edhe filmi zhvatet dhe stërzjatet dhe ndoshta përbën pjesën më të dobët të filmit. Por pikërisht kur mendoni se filmi është gati për të shëndruar në një film tipik detektivesh të procedurave të hetimit të krimit, Scorsese bën një kthesë të fundit. Geniale. Një skenë e guximshme me një paraqitje të shkurtër nga edhe vetë regjisori dhe Jack White, me të cilën ai tregon se nuk është vetëm toka dhe burimet e saj që u grabitën nga populli vendas indian, por edhe kultura dhe historitë e tyre, siç është kjo, duke e manifestuar këtë vjedhje me një përfundim që është vetë një vjedhje, dhe ndoshta marifeti më i bukur i Scorsese-s në tërë filmin. Tashi, jo gjithçka është krejt me luluja dhe e mrekullueshme. Scorsese duket se është aq i dashuruar me punën e tij, me kuadrot e tij, saqë nuk mund të editoj ose fshi një skenë të vetme për të shmangur përsëritjet e shumta në këtë film. Filmi ka të gjitha elementet për të krijuar një ngritje të ngadalë tensioni deri në klimaks, i cili do realizohej me një editim të shkëlqyer dhe me një muzikë të bukur që ngren intensitetin e përjetimit, por kjo nuk ndodh në film. Pezullimi është minimal, sepse ne shikojmë komplotin për vrasjen e njerëzve të Osage të zbërthehet hap pas hapi në mënyrë lineare pa ndërtim tensioni. Dhe shohim masakrën teksa ndodh, skenë pas skene, si një të ishte një dokumentar. Një huqje e madhe për mendimin tim. Dhe nuk është se Scorsese nuk di ta bëj këtë, ose nuk e ka bërë më parë. Hiç më larg se Goodfellas. Rishikoni filmin dhe shihni si rindërtohet një film me pezullim të tensionit. Sa i përket kohës gjatjes së filmit, është i tepruar dhe vjen si rezultat i editimit jo adekuat. Dhe këtë u a thot një njerëz që s'ka fare problem me filmat e gjatë. Një prej pikave diskutabile për qasjen e Scorsese-s me tragjedinë e fisit Osage ka qenë objektivi amerikan apo qasja amerikane me të cilën ai rrëfen një histori indiane, dhe sipas disa kritikëve të filmit dhe anëtarëve të fisit indian të sodit, kjo tragjedi duhet të rrëfehet nga vet indianët dhe jo nga amerikanët, nga pikpamja e indianëve. Tashi, unë personalisht nuk kam problem me rrëfime në regji të regjisorëve të nacionaliteteve apo racave të ndryshme, me kusht që realizohen si duhet, duke u kapur thelbi i rrëfimit. Por filmi Killers of the Flower Moon është goxha shumë i përqendruar në bombat dhe përjetimet e karaktereve amerikanë, dhe jo mjaftueshëm në përjetimin makabër të indianëve, dhe për mendimin tim ka pasur hapësirë për ta bërë këtë, duke e patur parasysh që ky film zgjat 206 minuta. Personalisht e dini unë si e kam përjetuar këtë film. Ja, po a them troç.
Ende jam i shokuar dhe i tumëruar me fatin e zi që fisi Indian Osage ka përjetuar në fillim të shekullit 20. Por jam i tronditur nga faktet e mësuara dhe nga imagjinata ime mbi ngjarjet, jo nga mënyra se si filmi i ka prezantuar ato. Kjo në thelb tregon gjithçka që dua të them. Kaq sa i përket filmit të javës, është një film i bukur që duhet parë me do e mos. Killers of the Flower Moon nga Martin Scorsese.